Bernard Shalom po jap instruksionet në stërvitjen e fundit para ndeshjes me Malin e Zi. E ushtrimet e futbolistëve kosovar në stadiumin Fadil Vokri po i ndjekin edhe tifozët. Ata që erdhen të dielën në mbrëmje në stadium po presin fitore në ndeshjen e të hënës. Muriqi dhe Rashica besoj që këta dy kanë më shumë kanë i gol. Angazhim maksimal po premton edhe trajneri. Ky nuk e ka as pak në mendje fitoren e Çekisë kundër Anglisë, që e vështirëson kualifikimin për kosovarët. As ligën e kombeve si një mundësi tjetër për të hyrë në Euro 2020. Nuk është koha të mendojmë për ligën e kombeve. Kemi shanse të kualifikohemi edhe përmes grupit. Kemi një ndeshje të rëndësishme nesër kundër Malit të Zi, dhe rezultatet e ekipeve tjera nuk kanë ndryshuar asgjë për mua. Ai u shpreh se i pëlqen presioni për të fituar domosdo, dhe me raste gjatë konferencës u tregua edhe emocional. It's the game and it is the game. Zvicerani nuk e tregoi formacionin, por besohet se Milot Rashica do të jetë pjesë e tij pas një pauze për shkak të lëndimit. Kom pas kohë, më rikuperua dhe më kthy gati edhe shpresoj me jap më të mirë nesër. Kosova renditet e treta në grupin A me 4 pikë më pak se Çekia, që ka një lojë më shumë.